në komentit e Facebookut më kërkon të dikush që të vijen e misionën e të naj dhe të flisje për qeparon, bosh dhe qipera, sepse kemi ndërtuar në toka tona. Thonë, jemi me që fikat për cje, por nuk në legalizohen. Ju pamë të konferenca rajonale, Mali Zik shtë edhe më prioritet zonave turistike, a do në jepnin dhe ne prioritet pas gjithin të problem? Mali Zik ka dhe në prioritet zonave turistike, sepse janë prona të tyre dhe të regjistruara. Bregu jonë për fat fatkeq, gjithë pjesa e bregdetit, pjesa me madhe bregdetit, themi nga orikumi, deri poshtë në Saran, është e paregistruar. Përveç faktit të paregistruar, që është e paregistruar, ka mbi vendosje, ka problematikat e, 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 e stër të rashguar atë E një shtë bëjnë ta me të ndërtime që kanë bërë, se Ata, duan të kreditojnë, po, duan të jenë ate legalizuar. Atere, në, në bregdetin e jugut, në bregdetin e jugut, ndoshta duhet të këti parë besoj kërëministrin që në vlorë ka shpallur që për parë në një viti, bërën dhe mbyllën një studimi për qëfarë do bëjmë me bregdetin e jugut, ku ndërtojt dhe ku së ndërtojt. Në momentit që do mbyllët kjo studim dhe besoj që është fare pra në fundit, bi bazën e ati studimi, mm -hmm. do, do bëjt njështë përpothja, po për okay. përpothja pra okay. në këtë zonë të fshatit që lejot ndërtojt, se paka shumë në zonat e fshatra do lejot ndërtojt, atëre në momentit që janë zonat që lejot ndërtim të arja, aty ku janë brënda ndërtuar, nuk do të themi tani prishë dhe, dhe ndërtohet sipas ligjit, por do thjesht do hyjnë në procesin e legalizimit. Thjesht që është thjesht çështje durimi. E kuptoj që është shumë e vështirë për shqiptarët të thuash durim pas 10 vjetësh që gënjehen me këtë histori, por ë prandaj shërbenda ajo dalja kryeministit herë pas okay. herë, dalja ajo herë pas herë për të thënë se kësaj radhe shumë... e kemi seriozisht.